Gjendja shëndetësore e banorëve të zonave të përmbytura, të cilat vazhdojnë të qëndrojnë në ujë, tashmë është shqetësimi kryesor i autoriteteve. Parandalimeve vërejtja rasteve të sëmundjeve infektive në këto zona, kryesisht në atë të Lezhës dhe fshatrave përreth, ka qenë qëllimi i vizitës së ministrit të shëndetësisë Mustafa Xhani në këtë zonë. Deri tani nuk është vërejtur asnjë lloj epidemie tek banorët e zonave të përmbytura. Megjithatë, fëmijët e vegjël kanë qenë më të prekur nga ftohjet. Për këtë problem, ministri Xhani ka qenë tepër kërkues ndaj masave që autoritetet lokale kanë marrë për sa i përket zonave të përmbytura. Rreziku i një epidemie të tillë është shqetësues në situata të tilla, jo vetëm në vendin tonë, por edhe në eksperiencën botërore. Pra, ka mundësi që të shpërthejë epidemi, sidomos epidemi që kanë origjinën nga uji. Xhani, i shoqëruar dhe me drejtues të tjerë të ministrisë dhe të organizatës botërore të shëndetësisë, ka bërë një inspektim në zonat të cilat vazhdojnë të qëndrojnë në ujë. Ai është takuar gjithashtu dhe me drejtues të shëndetit publik, të cilët e kanë njohur ministrin me situatën e krijuar, duke theksuar se një nga problemet kryesore, i cili ndikon drejt për drejt në shëndetin e banorëve të përmbytur, është uji i pishëm. Duke qenë se uji nuk është i garantuar nga ana higjienike, ne kemi kërkuar televizion lokal që uji përpara përdorimit të zihet në popullat. Së dyti kemi bërë afishe në qytet që uji përpara zierjes përpiqet të mos përdoret pa uzier, dhe gjithashtu kemi rekomanduar përdorimin e shisheve të ujit të garantuar nga ana higjienike, dhe këtë gjë kemi kërkuar edhe donatorëve. Zonat më problematike të Lezhës vazhdojnë të qëndrojnë ato të Tales, Zadrimës, Torovicës, Barbëllojit të Ri. Banorët janë mjaft të shqetësuar për gjendjen e tyre pasi tashmë pas humbjes së gjithçkaje nga përmbytjet, i druhen një epidemie apo dhe kërkojnë ndihmë nga shteti. Këtu do të thonë Lezhë janë bërë dëmtime në pliktorie, në bazë materiale që kanë në shtëpi, po tani fillon dëmi njerëz sepse fillon edhe ndotja e tepër këtu, edhe mund të bëhet një epidemi e madhe këtu. Keni pas raste? Po tani ka ndonjë rast që janë smurë, kanë qurë spital, jo për kështu barkë gjona, nuk e kuptoa se. Edhe tashi shteti duhet marrë masa për të mbrojtur njerëzit mbi gjithë.